Çështja më e përfolur e 4 viteve të fundit, projekti Veliera, edhe pse hasi që në krye të herës kundërshti nga arkeologët dhe shoqëria civile, vazhdon me punimet e saj duke marrë fonde të tjera. Ky projekt, edhe pse ka kaluar një kohë gjatë, akoma nuk ka përfunduar, por Bashkia Durrësit ka hapur tenderin që kap vlerën prej 248 milion lekësh. Sipas lajmit të qarkulluar ditët e fundit në qytet, bëhet fjalë për fazën e fundit të projektit, punimet e të cilit parashikohen të jenë të përfunduara në nëntor të 2022-shit. Megjithatë, kjo çështje duhet ndjekur me këshëri, pasi fillimisht u tha se vlera monetare e këtij projekti do të ishte 4 milion dollar. E ndërkohë, në vitin 2020, fondi të shtua edhe një shumë tjetër prej 85 milion lekësh. I përllogaritur si një nga projektet më të kushtueshme që ndikoi drejt për drejt në të ardhurat e qytetarëve dursak, ky projekt, ende i papërfunduar, i kushton atyre jo vetëm zbrazjen e xhepave të tyre, por edhe zhbërjen e vlerave kulturore. Qytetarët vazhdojnë të kundërshtojnë me fanatizëm këtë projekt, madje ata shprehen se është dhimbje kur shikon që qytetin po e vrasin. Si qytetar ndjej dhimbje që kanë vrarë qytetin tim. Kjo është vrasje e fundit që po i bën qytetit. Dhe për jo të vërtetës, kjo që nga pra ky lajm që nga grabitja e fundit që po i bën ose grabitja radhës. Unë nuk do kishte dëshirë të përqendrohesh vetëm tek Velera. Këti qyteti po i vrasin historinë disa njerëz anonim, grabit qartë të qytetit, të cilët kanë frikë nga historia e qytetit. Është një nga portat më brillante që ka mes dhe jo. Dhe për hirtë vërtetës, ne sot po heshtim, kur qytetin tonë çdo ditë po e vrasim. Janë një grup grabit qarësh, edhe ne që heshtim si qytetarë. Kjo është fatkesia jonë. Dhe sot kjo qytet, nga më të bukurit, nga më të lakmuarit, po braktisët nga qytetarët e ti. Kjo është dhimbje për ne, është turpë dhe për ne që heshtim, por është një krim. Edhe unë në përmjet medias tuaj kam dëshirë të drejtohem organëve ligjbatuese, qoftë spakut, që nuk ka pse të harxoj shumë energji për të kërkuar ujkun, por ja ku kemi hajdutin, në mes të qytetit. Është shumë e thjeshtë, nuk ka nevojë të mjafton të shkoj tek bashkia edhe të filloj procedura që aty. Është një, pra, me këtë fond që ju po thoni, mund të trajtoheshin të paktën 1000 familje për një vit me familjet e dëmtuara nga tërmeti. Ke familje që akoma i fjalë jetojnë në rënojët e tërmetit apo edhe me qira. Ne kemi pandeminë, e cila me fjalë ka goditur goxharën në qytetin, dhe ndihma e shtetit ndaj këtyre familjeve pothuajse nuk ekziston fare. Këto janë problematikat e qytetit, jo buzëkuqet për të grabitur, për të vjedhur. Qikur ka filluar Velera, ka krijuar probleme edhe shqetësime, jo vetëm për shpenzimet e mëdha, por si monument që ka shkatruar historinë e këtij vendi, i cili me këto kra heker si një kuqedër që ka buluar historinë e këtij qyteti, duke qenë këtu edhe afër Torës Veneciane, duke hedhur dhe mbuluar gjithë historinë e shkuarës shumë vjeçare të këtij vendi, ku pak më poshtë ishin lule, lulishte, e sot është bërë beton dhe hekra. Po punohet me zhduk çdo vlerë të Durrësit. Qysh fillim ne reagum si e shoqata për mbrojtjen e vlerave të Durrësit, që mos e bëhesh. Fillun punimet, nuk na pyetën fare, dolën vlera shumë arkeologjike, disa shtresësh që në çdo vend botës do ishte fati madh që dolën këto dhe hajde të shi ti administrojnë. I mbytën me beton si po mysin çdo gjatë tjetër me beton. E ka punë sot Durrësi, jo më, ish Durrësi, kështu është ka të ndisë. Pavarësisht kundërshtive dhe gjyqeve të njëpasnjëshme, punimet për këtë projekt do të vazhdojnë duke gruposur kështu vlerat kulturore e arkeologjike të qytetit Mira Vjeçar.